Përshëndetje nëse të dashur. Mirë se po takohemi sërish me mua mësuesin Artan Bislimi. Jemi në lëndën e matematikës së bashku. Sot do të zhvillojmë njësinë mësimore, matja e masës, tonelata, kilogrami. Nëse të dashur, në fund të kësaj ore mësimore do të jemi në gjendje të përdorim tonelatën, kilogramin pra si njësi matëse të masës dhe të kryejmë veprime me këto njësi. Juftoj të keni para vetës librat e matematikës, faqe 70. Unë besoj që keni hapur librat e matematikës dhe para jush gjendet njësia mësimore matja e peshës, tonelata kilogrami, pra kjo duhet të jetë matja e masës, tonelata kilogrami, sepse kilogrami është njësia për matjen e masës dhe jo e peshës. Tani, në ushtimin e parë, po shohim një fotografi, pra po shohim një vetur, dhe duhet të gjejmë masën e kësaj veture. Duke ditur që masën e kësaj veture nuk mund të gjejmë me kilogram, pra atë duhet të masim me tonelatë, sepse është njësi më e madhe se kilogrami dhe masa e kësaj veture pra është më e madhe se sa 100 kg, andaj pra duhet ta masim me tonelat. Në drejtëkëndshat me ngjyrë të verdhë shohim rregullat. Ja, tek e kemi 1000 kg është e barabartë me 1 tonelat. Pra 1 tonelat çenka e barabartë me 1000 kg. Ose, shkurtimisht, shënojmë 1000 kg e barabart me 1 t, apo 1 ton, 1 ton. Le të vazhdojmë me ushtimin numër 2. Ushtimi numër 2 thot të përcaktojmë se cileve nga objektet e dhëna ju përgjigjen masat e tyre. Pra, kemi disa objekte dhe ne duhet të gjejmë masat e tyre. Andaj, po fillojmë nga tramvaji, pra tramvaji, sa mund të jetë masa e tramvajit, kemi në drejtëkëndshat atje lartë, shofim kemi 500 kg, 7 ton, 80 kg, 35 ton, 60 ton dhe 1 ton. Duke ditur që tramvaji ka një masë shumë të madhe, andaj ne shënojmë 35 ton, pra masa e tramvajt mund të jetë 35 ton. Po kali, sa mund të jetë masa e kalit? Masa e kalit mund të jetë, pra nga drejtëkëndërshat që keni më lartë, mund të jetë 500 kg. Vazhdojmë me objektin tjetër, pra dhe kemi elefantin. Po elefanti, sa mund të jetë masa e elefantit? Unë mendoj që masa e elefantit mund të jetë 7 ton. Po vetura, sa mund të jetë? Vetura mund të jetë 1 ton. Po njeriu, nxënës të dashur, sa mund të peshoj? Apo sa është masa e ti? Masa e njeriut mund të jetë 80 kg, pra nuk mund të jetë 60 ton ose 1 ton, 1000 kg, pra nuk mund t'i ketë një njeri. Prandaj shënojmë 80 kg. Dhe juftoj juve që të gjeni sa është masa e aeroplanit. Kemi vetëm një drejtëkëndësh, unë besoj që ju e keni plotësuar tani më. Atëherë nxënës të dashur, le të vazhdojmë me ushtrimin numër 3. Pra, kemi një tabel për të plotësuar. Pra, kërkesa është që të plotësojmë deri në 1 ton. Pra, 1 ton është e barabart me 1 kg. Andaj, le të vazhdojmë, pra, kemi 900 kg. Edhe sa duhet i shtojmë që të bëjmë 1 ton. Pra, duhet i shtojmë edhe 100 kg. Vazhdojmë, pastaj kemi poshtë 400 kg. Edhe sa duhet i shtojmë lartë që të bëjmë 1 ton, pra
400 plus 600 është e barabart me 1000 kg apo 1 ton. Vazhdojmë tutje, 550 kg, pra sa duhet të shtojmë që të bëjmë 1 ton. Pra, kemi numrin 450 kg, sepse 550 dhe plus 450, pra është e barabart me 1000 kg apo 1 ton. Vazhdojmë tutje. 720 kg, pra duhet të shtojmë edhe disa kilogram që të plotësojmë 1 ton. Pra, është numri 280 kg, sepse 720 plus 280 është e barabart me 1 ton apo 1000 kg. Të tjerat, unë besoj që ju do t'i plotësoni në mënyrë të pavarur. Le të vazhdojmë me ushtrimin numër 4. Dhe tani më e dim që 1000 kg është e barabartë me 1 ton. Dhe nga kjo plotësojmë detyrat e dhëna. 500 kg plus 500 kg është e barabartë me 1000 kg apo 1 ton. 300 kg plus 700 kg është e barabartë me 1 ton, sepse 300 plus 700 është e barabart me 1000 kg apo 1 ton. 600 kg plus 400 kg është e barabart me 1000 kg apo 1 ton. Vazhdojmë tutje, 230 kg plus 770 kg është e barabart me 1 ton. 420 kg plus 580 kg është e barabart me 1 ton, sepse 420 kg plus 580 kg është e barabart me 1000 kg apo 1 ton. Vazhdojmë poshtë, kemi 750 kg plus 250 kg është e barabart pra me 1 ton apo 1000 kg. Të tjerat, detyra në vazhdim, ju lutëm të plotësoni në mënyrë të pavarur. Për detyrë shtëpie, pra keni ushtrimin numër 5 dhe tani më unë besoj që ju keni kuptuar detyrat dhe plotësoni ushtrimin numër 5 për detyrë shtëpie. Atëherë nxënës të dashur, duke shpresuar që ju keni kuptuar njësinë mësimore, unë ju uroj shëndet dhe çdo të mirë, miru pafshim në njësinë e radhës.